Unë nuk besoj asë një herë në përgjithësi se gjërat vinë rastësisht një jetë. E qartë. Gjërat vinë si rezultati asaj që bën, asaj që programon dhe asaj që synon. Dhe Silvinjon është një punëtor i madh, punon, është nga të vetmit trajner që kam pa unë, që punon bashkë me stafin, punojnë më shumë se sa 8 orë në ditë. Punojnë teorikisht dhe praktikisht. Kështu që pa dyshim ka dhe atë karizmën e vet, ka nivelin e vet profesional, dhe punës i është përblyer dhe ai është i lumtur një lloj si ne, sepse edhe pra atë është një rezultat, është një sukses fantastik. Do t'ju bëjmë tifoz, ta ruaj në tjetër, do bëjmë një tifozëri shumë të mirë, do t'ju ndjekim nëpër Evropë me Gjermaninë, se jemi këtu afër për të bërë tifo për kombëtaren. Tani dua ndalem një tjetër moment, për herë të dytë zëvendës presidenti UEFA-s. Tani një tjetër. Jo, për herë dytë antar i komitetit ekzekutiv, zëvendës presidenti për herë të parë. Për herë të parë. Po ja vandolla unë do. Për herë të parë. Atëherë, një tjetër standard besoj, një tjetër cilësi, një tjetër dimension. Është vërtet vlerësim. Realisht është mirë, do të them edhe në planin personal, edhe në planin le të themi nacional të Federatës Shqiptare të Futbollit. Në fillimet që kam marrë detyrën, apo jam zgjedhur presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit, pa dyshim dhe në atë kohë, dhe kam filluar, le të themi, të jem pjesë e kongreseve, apo mbledhjeve që bën UEFA, ishte çdo gjë ndryshe. Nëse një president i një federatë tjetër do më jepte dorën, isha i gëzuar. Ndërsa sot gjërat kanë ndryshuar dhe pikrisht për këtë vërtet jam shumë i lumtur dhe i kënaqur për vete dhe për Shqipërinë, apo për Shqipërinë dhe për vete, që sot jo vetëm që kemi marrëdhënie shumë të mira, marrëdhënie shkëmbime, eksperienca, pa dyshim më shumë ne kemi nevojë të marrim nga federatat e tjera se sa t'jame, eksperienca jonë nuk është se ka qenë ai shumë e madhe, sot kemi goxha për t'i dhënë, po dikur nuk ishim, sot edhe japim. Pozicionimi që kemi sot në Europë vërtet më kënaqë, është një zhvillim vërtet i madh për federatën e futbollit, për qenë antar i komitetit ekzekutiv.